18.8 milion euro është vlera investimeve për rikonstruksionin e 9 godinave të konvikteve në kryeqytet. Qeveria duket se ka konkretizuar një nga kërkesat e studentëve të cilët protestojnë që prej 10 ditësh. Dy ministret Arben Ahmetaj dhe Damian Gjiknuri kanë nënshkruar një marrëveshje me qeverinë e Republikës Federale të Gjermanisë dhe qeverinë franceze për këtë ndërhyrje. Atë që ndodh me aktualitetin në Shqipëri. Një nga marrëveshjet që firmoset sot është dhe ajo për projektin Programi për Rinovimin e Konvikteve në Kampusin Universitar të Tiranës sipas parimit të eficiencës energjetike faza e tretë. Një investim në favor të përmirësimit të ambienteve të universitetit, në favor të përmirësimit të kushteve për studentët. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri deklaroi se plani i qeverisë është për një rikonstruksion total të konvikteve. Ku përfshihen 9 godinat e para me këtë paketë, por ne bashkë me Ministrinë e Financave po shikojmë që ta zgjerojmë këtë paketë në mënyrë që qyteti studenti të afektohet i gjithë nga ky program investimesh në eficiencën e energjisë. Por realisht qeveria e ka adresuar këtë përpara se këto probleme të dilin, e kemi pasur vetë shqetësim dhe brenda këtij katërvjeçari ne do të realizojmë dhe realisht është hera parë që bëhet. Në Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë në nënshkruan tre marrëveshje, midis të cilave dhe një marrëveshje prej 30 milionë eurosh, e cila parashikon investime në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike.